Dy ditë pas përfundimit të votimit për zgjedhjet e parakoshme të 6 tetorit, kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, tha se e pranojnë rezultatin zgjedhor dhe se nuk kërkojnë rinumrim të votave, pasi sipas tij do ta dëmtonte këtë proces kaq demokratik. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës me tërash koalicioni e pranon rezultatin zgjedhor, ashtu si është e njoftuar nga KCZ, nuk kërkojnë rinumri, pra nuk e kontestojnë rezultatin zgjedhor. Nëse një rasatun do një deputet ka vërejtje, ekzam lirinë dhe drejtën se cili pra me kërkue, po ne nuk kërkojnë rinumrim as për bëjshje të rezultatit për mes rivotimit, se me ndojmë se është e pa drejt me dëmtue e një ditë ka së mirë zgjedhore, një proces ka së mirë zgjedhore, një sukses ka së madhë demokracisë tonë. I pyetur nëse do të hynte në koalicion me vetëvendosjen, Haradinaj tha se nuk ka ndryshuar qëndrim për kryetarin e vetëvendosjes. Ju e dini, do të nuk përdu me prish vendimin e Shëvranit, Shëvrani ka vendosë ku i jetë përshin, ne respektojmë atë, ndërsa e dini vendimin tim për liderin e vetëvendosjes, për fatë keq, mendoj se nuk është ajo që është përtu, pra e së të mundësia reale një mashtrimi, edhe një zhgënimi për i qëtëtarëve pikrisht me fituësi, po kjo i mbetë të tarë, nësë shpesoj që unë jam gabim, pra që gjithë kanë drejtë në ndryshe. Kreu i AK-s tha se do të bashkëpunoj me pushtet e opozitë për fshirë PDK-n, vetëm nëse kanë qëndrime të njëjta për disa tema me interes për vendin. Ne do të bashkëpunoj edhe me opozitë, edhe me opozitë, me gjithë kërë kanë qëndrim drejtë në tema, pra nuk e diri me emër partijë, me rëllë, a jenë pozita po pozit, kush do që punon në interes temëm nacionale, do të këtë përkrajën tonë, kush do që nuk bashkëpunohet me asken, se është në pozit vëqë në bazë dhe tyres, pra mund kemi dalimin temë, se kemi pas dalimin temë, une i atribuaj pra leadershipit të PDK-s kërsnimin me nda Kosovën, edhe me ndaj që pëngesa kërësore të më qenon, edhe kem pagu që njëmi që kem pagu, po nuk jau kem leju e me nda Kosovën, e një kësisht i kem pëngu në plana që kem ujtë me qenë nga bume, nëse kanë qëndrime drejka në tema, tjera, që fa të natyre, pse jo. Koalicioni AK-PSD në zgjedhjet e 6 tetorit me 98% të votave të numruara, është renditur partia 4 me 91.996 vota, ose 11.58%.